Duhet mi najt gaditën, veç ati na i rrija. Dhe me thënë tani rrim për tjerët, jo për veti. Ço kjo, se turp tashi. Gjithë kjo femër burneshme që ndru krevat deri në drek. Hajt. Edhe... Turp. Qka? Turp. A. Ço. A. Ço, se këta tjerët ju konvenon të shtri, flejt. Se disa po më kupton tani. Po jo, Alba. Ha. A je në mente? Ço, fjoll, jam shumë mendje. Unë vit zgjoj, se ka një arsye pse zgjoj. Ço. Hajde. Hajde, burnesha fort. Ti jarë me më thirrë mu këtu me më zgjua, po s'po du mu zgju që veç për i nati po du me naj, qa po dënë? Plas kopte. Tani po rrim për meje. Plas tranau, po. Tani s'po rrim për veti, tani po rrim për Alba Pozhanit. Plas, Po ço, bëj tashi se s'rrihet robi deri në drek Ej! tani. Tani s'po rrim për veti, tani rrim për Alba Pollozhanin në krevat. Kishim dash ta me çuar Merre ishin qatë krem, aktivizu më bjere herët, jo qëto. pasi kujtohet tjetër. Mere qatë krem se mra, hajde. Cili krem? Ja, Kremën. tani direkte. Qashtu. Hajde. Qashtu? Se mra, a, faleminderit, je shumë e mirë. Teze, qu me u kthjell. Hajde Fjolla Bisha, Që se ka ardhë pikinizeri. hajde Bisha. Shko ti piknizerin e ki, zemër, unë piknizer s'kam. Që more, qyre ura Po s'po du mu qu qa po dënë ti, që qa po dënë, kur du unë e qona? Nuk ecet në beg kështu. Qysh du Do të unë më e qu jam bërë? herët. Qysh du unë e Mikro, bëj? bam, bam, bam. Qu fjoll, ka zu vetë që je e fort. Vazhdo Benita, shko, vazhdo, ajde, es, Qu fjolla. ej, es. Veç për fjollës më po marrë kompliment. Teze, Teze, jo teze thuni aso, aty me zveti që ki ti. Tjerë se me mu teze s'ka. pse? Unë për një vetën mirë me thirë teze. Teze nuk mund është. Teze. Teze s'mund është me më thirë mu. A po lundër? Për një vetën mirë, a ka të keqe mi thonë teze? E vëtë rria loe me më thirë teze Varet për ti mu. raportit që e keni ju me njëna tjetrën. Pa më parasysh. Oj Gjevri, hajde këtu, hajde. Gjevri, hajde Gjevri. Teze! Shko lepeti pak flok Gjevri. Teze! Ja, që Hajde Gjevri. Jo, sot po nuk që shtë Milan. Gjevo, hajde. E pse gjevo? Si- Teze! Shko zemër lepeti teze, pak flok, po qashtu, mos u nxirre kujt, fytyrën. ashtu si Nxirre zemër fytyrën se du të me nxirr fytyrën shpirt. Hajde Gjevo. Jo, teze, ma Gjevo. prishe. No. Hajde. Jo, ma prishe. Mos Lundë, ma ma lujti prishe, mush se me m'tash kericën po dukesh këtu, oj bukur. Selqe. Seljanko. Teze! Selqe, Prishtina Teze! Like e kisha. Selqe. Teze! Selqe janë ja. Po vllai i madh, teze. Qu, bënu gati, rregulloju. Ka tunë të janë. Hajde. Espre. Jo, vllai qëto e Prishtinës, sikur ti. E Prishtinës, jo la, e Prishtinës, Bash e Prishtina Likja, Prishtina Likja nuk të të oj teze, oj teze, oj teze, oj teze. Oj teze. Nuk i ka E pse këtu po bash edukatën, të çfarë edukate ki? E pse po bash Që të çfarë bas? edukate ki ti? Teze, o diçka keq mi thona? Po, oj No, unë teze, teze shkoj, nuk e për çfarë marr, thue? ofendim Për nuk çfarë e thue marr, teze? ofendim nuk Shprehu, e marr. ka dhënë popullatës për çfarë Teze, thue? fjollën e kam teze. Jo mu teze s'm ki. Jo, t'kam teze, Jo baba. tybe, tybe nuk ki teze ti mu. t'kam. Ani mos vërtet për një teze. Oj ti, Hajde, Benita, nuk shitën këto oj teze. Hajde, kapu Si janë tash. konë për para teze, O, oj shkojnë teze, Shkojnë oj bajnë. teze, Teze. e tezës, qa kije? A je mirë tezës? Teze. Shkojmë bajnë Oj, të qimë, mos teze. po marrë na i sam pahiri. Hajde, se shko. qartë është. Shko. Oj Silqe, shko këqyrën pasqyret madhe atje, apo dukesh bukur, se unë s'kom nevoj shpirt më këqyrën pasqyret E, unë e madhe. këqyri se e Më du vjen vetën. keq shumë edhe kur qona. No, kur se don vetën, se don as tjetrin. Una, Dësh me jo dash zemër vetën. faleminderit Allahit, unë e kom besim Jo, vetë vetën shpirt. edhe një s'kom Ah, nevoj me shkue. Okej, po vjen mirë, a mu dosh Jo, me pas shpirt. ma shumë vetë besim. Shpirt, No, fjolla, jo. Ma shumë vetë besim. oj shpirt. Hajde kështu, hajde. Hajde. Qa, qa. Shko zemër aty bëj hajgare pak me ata tjerë. Tezi, shumë e bukur je teze. Hajde Luç, hajde, shkoj Baba, luj klikera Për pak. një me je shumë e bukur. Shkoj luj. Tinki, vinki, lala. Unë me kejt luj këtu tinki vinki, tinki vinki. Ma shumë ti luj kështu me topa. Bam, bum, bam, Tinki bum, vinki bam, bum. la la, tinki vinki la la. Po, tinki vinki lala. Hajde se ta kam pru pikinizerin. Me hundë shtëp. Si e normal. Fjolla, të lutem kontrolloje mikrofonin. Qu, Lulë, qu, hajde se s'po rria, qu. Qu t'jo më në? Hajde Anina. Që tash po vi? Pasion. Është i lodhur. Flaj, flaj. Ka në mëngjes më ka qitë ujë. Po, Ndejnë qatë pikë shku të. po. Po s'ko me flet. Benita, kujdes mikrofonin. Më ka qitë thash ujë me mëngjes. Benita, kujdes mikrofonin. Hajde fjoll qu shko punu gati. Et, kur t'janë këtu du me t'pa gati komplet teze. Oj teze, hajde punu gati. Po bën ma po më prekin gjumë, s'po më fut këtë këti shka në vesh. A? Qysh? Kush ka qit ujë? Klodi. Më ka qitë ujë. Një tap uj kam qitë, o zë. Qu, qu, Klod, ja, s'ki me fjet. U kry. Oh god, not again. U kry, ani e ka qitë jaknën. Oh! A u morëm vesh na tri natë mos me fjet. Edhe unë je Çka? papa. Jo, së morëm vesh. A, jo, s'u morëm vesh, po që s'ki me fjet. Se? Te edhe njani, edhe njana ose njani. Edhe që jo e ka ranin, po këta ato, ajo pa gjumë s'mon heq. Ama ajo t'ka sulmu edhe një ditë këtë. Ke jëm kun lavandëri që tiri, Benit, fiks që shpo thuti. E kom një. Ej, thasha, u ba tu shku jëm nga. Unë kur hi n'banjo marrë shumë tesha me vete edhe i provoj një ka një, abden. Edhe ajo i kish lënë një par brek edhe një par maicë të mbrendshme, a nuk e di Ma keni çka çmend aty. të mbrendshme. Edhe unë krejt i kum lënë mi ato, abden, edhe kur jam dal i kum kap komplet. Edhe ta sajna, edhe hitë se kum menu, se kum harru, se i kum blu. Po. Edhe i kum shti të kesja të dhoma e grimit. Kur po vi këto, Benit, Benit ja kisha marrë. Ku mi ke lanë teshat? Thash cilat tesha moj, hiq unë se disha, adin. Teshat mi ke marrë, thash prit në shta i ku marrë pa hire. Për momentin e lash, adin tani u ka, pa. Për një parë brek edhe një parë brandshme, të marrë. Na? Pse ja ki marrë? Pa hiri moj, far far qure, ku, ku. Qa qura? E tash kësa i vinë sulmet, çdo ditë. Edhe ku me lanë pa gjumë, se kjo pa gjumë s'funksionon, qartë. Edhe del prej vetës. Tik, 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 te kryt, pesante. Kë pak ma lezëm. Jo, so, a di ç'o puna? Me këto e kom të Benit, sot e du të me pas pushim, a di pse? O i 30, nesër i 31, viti i ri. E du të me konë full energy natën e vitit ri. Për kundrase, do të me konë halo ma... Po da, ma, do të me konë me 31, mos jena dekt në partja që organizojnë, që diçka bojnë. It's obvious. A po, nesër i 31. Po. Sonte kisha pas qef me flajt, se Ani me që më kam nesër me konë vitin e ri full me energy. Benitën. Me Leonën, me Londrën, me Klodin, me... Kaka... Steven, me thonë. Do të mu vesh... Që ka gjithë pa shazë sot të zë di. Veç isha në gjitë, kisha qelë qatë dritare nalt. Ke familja. Të. Veç kisha nga. E jetë, o jetë. Hajtë tash Benit. Jo, s'ki me fjet. Aj, po. Qu, hajde Klod, qu kallëzoj e forcën që i fort edhe pa fjet. Ki energji full, hajde. Qu, Klodi. O, zot. Edhe që ato je ka do me qartë sot. Dhe janë gjithë për floksh. A o, që po Jo, të pa, që... ama edhe ajo në prime e sulmaj. Po, Për qka? Në prime që Po më paraj thejke. që ta për kom keqe, tani ja u Në lënë thejke diçka në prime, hajt Benit sot jetë ka bë film, as di që e bëj ke kjo kur folke me Alben për në raport Po, po, me... ja. ta nalo. edhe ti po Që egzageron. reagova, Po. që ja bëjsha nalu, la mu su përzi. Sot të mani, ajo ta shehan, gjdo dit. Dhe i sa të më kop. Të më shkulje. Sa jo e ban, këtë një. Jo, bre. To me dy poteza vesh me rënu shumë ajo dhe ti vetë. Na, më që ta Po veç, okej, na jena në loj, po veç mos e prekni na i ka ku, a din s'duhet. Nas, jo, nas një fëmijë, se sa në jo, në që shtone me tizë, me qësi, ja caraj. Edhe kom pak ftyrë në si drejt, tik, tik, tik. Vesh i afruna një herë. O, be bench. Qu, qa, qa më kini ra kështu, qu? Je qu ti? A? Ku shoha kena flajtë në tetë. Ani mu, a? Qa kena flajt? A më qa shko energji qëre edhe sa ftyrë sa mirë duket. Fakt miri, vo. No look. Po këto lyhen. Po it's not about that, po duket fresh. Ta mërmenja me 8 orë gjëmë. Jo dhe më. Me, S'kam. o tiza, su bone gati, ja. Asun s'kam. Ku shko cigare? Po, unë e kom po s'po Krejt. të me t'jap. S'po do me marrë, nuk ta di pyet. Sa sa Vesh po të kallzoj. Ushtre? O, e, dje më thëj që mos janë nxirr gjumin ti sot vet. E, më i kontradiktore me veten. O, zot. Dje më thëj që mos janë nxirr gjumin, sot janë nxirr e vet. Aj, kuku teze. Haj, qysh kë teze pije një cigare. Haj, qetësoj, o. Pije, pije. Për fjuka të ka gjithë. Ajde. Gjysh. Bën një hall, po është zonë. Si Prishtina Lige se po më thu teze. Qëre, vesh këshyrja menja. S'ka argumente, bre, s'ka heq. Halla ime e bukur. O, zot. Qu, qu, Klod, qu, mos mu zgërdhi këto, qu. S'ka me fjet, por ashtu po bie edhe unë po fje, po fjeti, vllai ma, nëse e lan këto po flaj A edhe dhe unë. gjallë të mram hajtë të flajmë ditën nesër. Ja, s'ka me flaj, qu. E sa e man këtë energji të? Një javë. Po, a? Tani shohim. A mo tri ditë e kena lënë, a mo një javë. Po, po, se po rrinë tri ditë pa gjopë. Ha? Jo, rrin. No, no, Rri. rrin nëse ka motiv, like, Besëm që rri. Dhe unë të më nejt, bro. I swear. Po kjo just silly-fit. Po kjo ka arsye dhe jo. Qysh? E, po që ta po them, No, a sh- kjo ka po çka motiv. arsye? Me nej qutë. S'kam arsye, s'po du me të la me fjet. Ty edhe dikon, edhe që ata. Edhe kanë. Tezën. E, Hallën. mos më Më falë se teze e ka jo Mos më hall. shtini thes me Teze fjollën, o ti. hygin, Leja hall. hall, ma mirë, halla fjolla, ma, edhe ma shumë. Qikën e mirë e lujtë e shpia, ja. Që dash i boj mirë. E mirë jem ka në gjithë, po që me ba. Këtë je budall. Kur ti budall. E ndram personalitete. Multiple personality Para më të shkon Po kjo. dje që i kum pa do foto për familjes, a më pse si kini pa ju? No, Keti shumë. kanë qitë babin, mamin, vllaun, Bellën, kit, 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 kit. Jo, sens kam pa. Une e vogël. Që ato foto më kanë, kanë mu shumë. Bravo. Sute. Mos me të lonë me fiqë. Ma me mikrofon. Vllai i madh. Qa tha dje Shuj? këtë thirri? Se Shumë kur u klime. ktheve, ishe urtu. Njëri në mërdhin, Veç ose vllai i i në madh ku. mërtan. Kër kush tjetër. Mjafton ai ma bo me njerë me flajt. Si atë natë me kapuq të padimrin. Qysh është Benita, Kujdes mikrofonin. që është Benita të përtit shumë e eri tut, veç e thirrë vllai madh, Benita në dhomë të rrëfimit kja nisë më dridh, o jo të lutna. Vendose bodipekun. Vllai i madh, mu ka shky krejt. Po valla. Kit mu ka shky, që më vesh këta për ma prish veshje vllai i madh. Që? I don't wanna waste my time, Jo, mërë, so pse ti një please ping? don't waste mine. Nah. A ma bëni një ping? E ma, që se, ping. Cilës janë që të syza sot? Ja, ja, ti, ti me fjet. No, sa o Benita në që A më beni thjesht care, careful në fjallët. Po, po, bre. Apo den mos e... Ti jam qitja ajo, prapë i vetës. Se prapë e vazhdoj këtë njëjtën temë. Po dhe po mos përdor Mami, fjalë të mami, rona, mami, mami, fjalë të mami. rona. Me ngacmu, ngacmoje se këto jena me ngacmu një tjetrin, po me fjalë pak, a den. Qështu? Mos shko deri me një pikë me e ofendu naj senën. Jo këta, po as. Edhe kur të bona nervoz, më guja jam s'ka limit. Ta mari. Na? Që e Benitën e me këtë. Halla! Oj, halla ma e bukur! Ti... Ta ndrova, hallë. Ma shumë hallë, po që kam pani me kafe në dorë. O, zot. Hallë, pse po e pin kafen vetë? Pse e bo vetjake me na qitë edhe neve? Jo, vallahi, billahi, une e qes për veti halla, gjithë ja edhe ma ju e kom qenë. bukra, s'po na qet neve kafe. Ej, Benita, lem tash jo i kafen se është herët, më Fjolla, nëgjez është. je në Big Brother, nuk je në shtëpi. Qa ka, oj, ti qi, Këtu ti ki ardhën, njerëz, ti ki ardhën me njerëz, tripin tënë. Ki Aj, bën loja pak, që bën vinë loja. Që tu edhe s'lojnë rahat. Shko bën loja pak, luj. Bërtasin, shambull që shtë ta bojnë. Unë, jo, S'lojnë unë s'jam rahat. marrë loja me bo, A, po e, vjen që keq. s'jo loja me bo Unë që jam po marrë me dera. shiu Big Brotherin, mu Le, knaq. ja, nuk e Big edhe Brother me shiu, no. Me, a? S'është Big Brother me shiu. Me shiu, jo edhe me është shiu edhe është me shiu, valla, po valla. t'jëjtën ku edhe me lujt. Benita, të lutem S'është Big Brother me shiu. E, ku, ku, me atë, e, Edhe it's okay. Ec, Ja, s'po Benita, du me me vendos. mu mësu Oj, halla kruj. fjoll, shuj pije kafën se s'po të ngucin jare. Unë e halla. Qyre bre i shkon, valla i Mos jam shkon. migja pa iri. Ja, Pa iri migja. Migja, Po jo. shpirt. Veç i shkon. Migja po më duket jam. Migja, migja. Ka zëj Loni. Valla i shkon. Edhe këta janë pru që po të shkon halla. Halla. Oh, ho, ho, ho. A halla, veç ka zënë që me Hajtë shko pije një kafe të fillësh. O, pe vendosi, hajt. Benita, vendose bodypack-un. Shko pije një A me kafe. thirë halla, a halla? Halla, halla. Që po do me thirë? Pa, je, vallahi, që? Po që Ka je shko të do me thonë, ej? thirë? Allah hile. Mos i ofendo ata që folin kështu fjoll, mos... Jo, Se si cili ofendoj fol më lirën po. e vet. Ti, Jo, që jo, ti unë thu nuk po vetit them. Prishtinalike. O, ani, ani Prishtinalike. që kokna e Podujevës, pja futi, qa ka lidhje? O, heq Jo, më më i qafe fjoll mos se i këshyrë këto në kafën sene, s'po po më pa lani rahat me lidhje. pi. Ja, s'ko me thonë, hiq me ti, ma se vetë po... Ah, më knaqi krejt. Por të më shijon Oj, halla kafja e jam ma e mëngjesit bukra mu. në botë, po s'e kom di që Kafja këna e mëngjesit më shijon Oj, shpirt. hall, Me sabah si ti qilë syt. oj dashni, Uf, uf, oj uf. hall. A jam unë në zemrën tënde, a jem dikush tjetër. Hajde me mu, hajde me mu. Me ti ti qka bëj për ty, kur si she lazdru. Hajde po bëja i gore. Hall. A? Rri orë, Qa hall, ki se me i ke bo- hallën? I ke bo do vjetë. Hajde me Hall, i mu, ke hajde bo do te vjetë, halla, rri hajde te orë. migja, hajde këtu te Oj, migja. halla! Oj, migjo, migjo. Hall, oj hall. Ej, Benita, mos bën kësi sene se sa jam qupi gjumit, qytna, jam tu e pi kafën, lem, lem kështu këto gjana, jam budalla kishe, Allah ile. Hall. A me të lënë rahata? O qërëm, ti pi bën lojat Po, a pa me- lidhje. po, ani, Ti okej, kishe pa bo lidhje, si pa pa lidhje, Loni po, a me edhe të si lënë kë, rahat, a mos me të lënë si rahat? Klodi, Po, unë nuk jam mu marrë me pa kënaqi i lojën, me as zemër, me Klodit, shpirt, po. as Po kështu s'po më Londrimit, ziglit As hiç. Klodit, As. as Londrimit, Veç po as mi të nxjerr Leonës, fjalë pa as lidhje, Sasës. pi gojës. Unë jam be... Po, ani qa ka lidhje? Sikur ti që bën lojna pa lidhje, kapësh për një qebe. Kush jo, Ku e la, kam unë s'kapna. qeben? I kam vetë Qysh sene, bre, do qysh bre? principet mia ti kam, çdo Valla, njeri, a hall, është e liq Pa ato? ta fal, kur dalim një qebe se lo. Ha? Komoditës kom ta jap. Jo s'kam nevojë me ma fal Pa, ani, qebën unë po se kom qef. Lona me çfarë du qebe. O, une po kom qef, jo që ki nevojë. Veç kom e ta jap një qebe dhurat. Amër Allah. Po valla. Amër Allah, qa i bona vetit o. E, qa i ke ba Emër vetit? Allah. E, ku je arti? Emër Allah, qka, qka, qa, qa lypa unë Moj e këtu. fjoll, ty njeri tash e shirin që kesh tu u myt. Valla kesh tu u myt. E, ta thënë Zoti qafën, cak rruje Ja, ty Zoti bisti s'ma then mu kvarë, qafën, subhanallah. ja, mos fol pa lidhje. Subhanallah, subhanallah, Ja, pa lidhje, mos subhanallah, fol, valla. subhanallah. Ruju, se mos bë, mos Je, mos e me rre, menje të rre, keqe, se... rre se i kishet po du jevës, ik. Ty bisti kvarë, Allah. Jo, vëlla, inshallah, ma then kamën edhe thëm fa i fjollës. Se zbano i qikë, ashtu me thonë. Po, po, Ma, po, po. ma, ama mos po, ne me hall. menje të keqe, se s'bë me menje të Oj, keqe. hall. Se ta haj s'po ngulesh thëm, oj- vetë. Oj, hall, Kur sa t'hesh me menje të Oj, keqe hall, ngulesh vetë. sa Lak, s'po lak, të lak, tham, lak. Sa s'po të Me tham. menje të mirë dush me Je një. një hallë e bukur, seksi, O, moj qa ka hallë. lidhje, halla fjolla. Valla, mixha, mixha, Halla thërëm, fjolla, mixha ja bib. mixhe kom agjin arsim. Mixha E bib përshëndet thërëm, që o jeton në shpirt. Angli, një mixhe kom edhe një hallë. Tezën e kom atje, Mixha bib. që ja kalon Klodi. Mirë mëngjes, Dolce, a ke flajt, a ke pushu. është halla fjollë. Kjo Po të s'është njoftoj. normal. Dolce, vish, vish në goje qa fol. Halla fjollë. A din qa po më thot, oj teze, oj hall, i thashun, thash që qaq Dolce, edukat ki. Dolce shpirt. A ka lidhje mi thonë hallë? A është ofendim? Halla fjolla, halla fjolla. Nuk është. Se duhet t'i Po, thuash. i thash jo Po unë miq të po rëm, jo, apo mi. jo, miq të kallzova e kom agjin arsim, miqën arsim. arsim. Thash qa janë këto shpreje kështu? A O, është ashtu? Dolce? shprehje. Na, pse? Po jo, bre, nuk, po, a, Benita, nuk të ka hije kështu me bo. Po pse më s'm ka hije? Jo, sa Sa më. s'po të them keq, me të thënë keq, okej. O jo, që po marin mu që po më thu hallë teze, oj Jo, qi. vëlla, po e di që Nuk s'po e kam tani, për po ata, që ata moj, po them Allah, Allah, hallë. po më, E apo di më që nën që po s'pjanin. marin mu hallë teze? Po unë pe di që s'po ta S'ka ndin, edhe lidhje. për që ata po të them Se, hallë. Nuk kam. Ja, ja, hallë, hallë. ban, shpirt. Në s'ta ndroj më hallë. A? Qa? A pushove I kom thonë hall. Po dhe para me në, Zdi. që e kapët për hallë. Shumë jeni kreativa. Po du mi thonë hallë. Kreativiteti, wow. Që, wow, zero. Vez me thonë, ku hallë edhe me kapët. Po ti vetë pi thu hall, pe provokon që me, me hap debat. Po jo, more, po hallë, po du me thirë, po ec, ani ti. Ti mos u përzi, mos e ngjyj. Ta shofi. Pikën të mirë. Sa e madhe është e vlla. Hiqe. Nuk ka nevojë as qëndrimi, as Klodi. Koment hape, hajde kap mo. Nuk ka ardhë Klodi me bo këtu. Hajde bashkë me notin, me ludën, Ja, se vetëm them diçka. s'munesh keni qef me Unë ardhë e të tonë quna Po unë gjithmonë vetëm kam qenë. Jo, jo, Po unë gjithmonë bashkë vetëm vini. kam qenë. Se dhe atë natë kur erdhi noti, u fute me shkurten. Unë gjithmonë vetëm kam qenë. Hajde, hajde kapo. Ti Klod dhe Londrim, që tregoni si kur e doni fjollën, ju rast a e ka doni thonë dhe që besoni do te fjollën? performanca, ju do e kishit dy fjollën nga gjumi. Kape më dhe s'ka. Ja sa të duam. Unë vynë me më respektu. I nga interesi të respektoj, se të kishin Hajde. dash si njeri, do të kishin zgju. Ti nuk ke ardhë fjolla që të duan njerëzit për interes, ti ke ardhë që të duan si njeri. Alba, unë këtu s'e du kërkan. As mijat nuk janë, unë të mijat. Nëse se ke kuptu. Për interes e doni. As interes, as kërkan Për s'e du. interes. Pik. Që? Ha preso uno sprint Benita. No, perché vuole litigare con lei. Me l'ha detto ieri notte. Why? Non so, mo, ha preso uno sprint. Cioè... Io le ho detto, le ho solo chiesto quanto dura, che non ti consumi. A di si dukna në atë katëri tash? Si me kënë të shty me zërë. Fjoll. Që ban? Flejt vol, bravo.